Si po shkon situata zgjedhore, më sa keni parë deri tani? Well, you know, I've seen a few polling stations. Në ishte kemi parë nga këtu edhe në disa qendra votimi në Durrës, kam vënë re që njerëzit janë shumë entuziastë për të votuar, janë duke dalë edhe duke votuar në numër. Në fakt ka pas probleme dhe disa incidente të vogla thuajse në gjithë Shqipërinë, por ju keni konstatuar deri në këtë moment ndonjë shqetësim? As far as the polling stations we've seen, the process seem to be running smoothly. Në numrin e vogël të qendrave të votimit, të cilat neve kemi vizituar dhe monitoruar, nuk kemi vënë ndonjë incident edhe ndonjë problem i vogël që mund të ketë qenë për momentin rrezidhur aty për aty nga komisionerët, kështu që është gjë qet. Sot krye prokurori Adriatik Lalla ka bërë një komunikim me mediat ku ka deklaruar se shqiptarët votojnë dhe për kandidatin kriminuar. Ju në rolin e ambasadorit apo të përfaqësuesit të një prej vendeve bashkimit evropian, keni një koment, është kjo dëm për shqiptarët? Well, I haven't seen Mr. Lala's statement, so I can't really comment on a statement that I nuk e kam parë deklaratën e zotit Lala, dhe kështu nuk mund të komentoj mbi një deklaratë që nuk e kam parë, por besoj që votuesit kanë dijeni për backgroundin e personave kandidatëve, kështu që besoj e kanë parë sërish kur bëjnë zgjedhjen e tyre. Shumë faleminderit.